Një mëngjes nga Krusha. Ora e farë veç po fillon gati. Dhe çfarë ditë e ardhë, mi sjallë nxënësit me makina në shkollë. Se veç të kanë qitë për shpijës mëngjes, si e ki krymësimin, shtagën edhe mi lëshu loptë. Edhe dhejnë mrami s'ki ku dzu më dukë. Tra muj verës, veç ndri. Ka ndodhë ka një muj si e këthuj të shpija duke flajt në fush në baston. Lidhen ki punu, mu pastruj e pastron dhe një bardë, dikush me lopë, dikush në fusha. Ka qenë një ko, kur në drejk nuk vinin pushim hiq. Jo thëshin s'bon me argju naftë. Tani pa dal një ligj i ri, e pa të në qitë do matë me dërru në Krushe, mu qunë mëngjes në 5, me punu dhe në 12, pushimin me bo në shpi. Prej 12 dhe në 3 në 4. E tash ka ndryshu shumë qka. Kesh duke tregu që pisjallin nxënësët me makina në shkollë. Çfarë kohë u ardha dhe po anë kohën. Sa vjetë kanë qu me lopë? 7 vjetë me lopë, hec. Mirë mëngjes mësusi. Ku je mësus? Mirë mëngjesi. Po shove. Jo veç kanë qelë. Jemi në mujnë mashtë. Në Krushë 26 është për vjetori. Ku për të rinjën plakët, jo vetëm Krushë. Pa dhe në shumë dhanë tjera. Veç kanë të zota. është muzeu.